Një tërmet i vogël me magnitudë 3,5 ballë goditi pranë bashkisë Gjirokastër. CEPO, qarku i Gjirokastrës. Shqipëri sot më 11 shkurt 2026 në orën 13:15 me orën lokale. Ose më 11 shkurt 2026 në orën 12:15 UTC. Siç është raportuar nga MSC në faqen e saj të internetit. Tërmeti është lokalizuar në një thellësi të cekët prej 15,0 në sipërfaqe. Në koordinatat gjërësi gjeografike 20, 129 dhe gjatësi 20, 052. Magnituda e saktë. Epicendra dhe thellësia e tërmetit mund të rishikohen brenda orëve ose minutave të ardhshme ndërsa sismologët shqyrtojnë të dhënat dhe përsosin llogaritjet e tyre, ose ndërsa agjencitë e tjera lëshojnë raportin e tyre. Masa e rekomanduar e veprimit është të jesh vigjilent për pasgoditjet e mundshme që mund të ndodhin. Le të lutemi që ky tërmet të mos ketë ndikim të madh te vëllezërit dhe motrat tona atje dhe të mos ketë më tërmete. Amen.